Kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci ka pritur në zyrën e tij një përfaqësi banorësh të fshatrave Rrenc dhe Bardhanjor, të cilët me të drejtë kërkojnë ndërtimin e rrugës. Gjatë takimit ku e pranishme ishte edhe këshilltarja e bashkisë Eliona Shkreli, kryebashkiaku është njohur me shqetësimin e tyre dhe i ka garantuar se do të investojnë në këtë rrugë 2 km të gjatë dhe që u shërben me shumë se 1000 banorëve. Për banorët lidhja dy fshatrave Bardhanjor-Rrenc është e hershme dhe ka një rëndësi të madhe për t'u asfaltuar, pasi e kanë të vështirë të dërgojnë fëmijët në shkolla dhe kopshte. Kjo rrugë ka më si rruga si luginja Preshevës, as i del zot Vuçiqi, as Kurti. Këtej i pjesë ka administratori rrethinave, dhe i në qafë, a ne e ka i guizi, e zdojnë me ditë ka veti zonë neutrale, dhe i aty ka ardhë asfalti, për janë dhe i kanë bënja 500 metra, të shkytë pëse kanë lënë midis, që atë pilafin e keqë, që se hakër kush, asë nëse dim. Na majmë shpresë për i ti Benet Besit, i shala, ka ardhë mshira e fshatit tonë. Dje këna taku kryetarin e bashkisë, me nërimjetësimin e një këshiltarët bashkisë, dhe jo në Shkrelin, ajo erdhje ka pa këtë rrugë, ja së zgjeru me problemi kësaj rrugët, kjo rrugë ka pas me përfunua vitin 2022. E ka në repre i shkrytari i qarku të rrugë, dhe si thuish, ne na u duk si sabotimi kësaj rrugë, shputja e në repre e kësaj rrugët pa që u derin fund. Se vjetë ka kanë me u përfunua, me kanë përfunua me. Ja së zgjeru me të ashtë se sa është pa përfunua, tha do të qoj inxinjer ata një grup tha për ta verifikuar rrugën përfundimisht edhe do të bëhen përpjekje për ana mundësive të fundit. Ky katon kanë lidhje shumë me Rrencin. Kanë lidhje martesore, kanë shkuar me dardhun, kanë kopshtet e çerdhet e shkollën e i kanë tënë anë atkra, a shumë e vështirë për këtë shtëpia këtu me këtë rrugë është në këtë gjendje, është skandaloze. 2 km gjysmë e çu. Min, 2 km gjysë me e morë, me orë në shpi, me shku prep, pra zdo nonet i duhet 10 km me bo rrugë në kom me fmin në kra. Vetëm 5 vite me parë, rruga Rrenc Bardhanjor me një gjatësi 4 km, ju në nështruar rekonstruksionit. Nga këto 4 km u asfaltuan vetëm 2 të tila, ndërsa pjesa tjetër për arsye ende të paqarta ka mbetur sikur me parë. Në këto 2 km të mbetur për gjysëm, në rrugë janë krijuar gropa të mëdha dhe lëvizja mjeteve është shumë e vështirë.